Mishte mi, përjetorit janë një rast i mirë për të kujtuar ata të cilët kanë dhënë kontribut në lëmi dhe fusha të caktuara. Mbrëm kemi pasur një përjetor për tri figura shumë të rëndësishme të muzikës, të artit shqiptar. Figura këto pa të cilat nuk do të mund të flisnim për muzikën që është bërë në vendin tonë. Mbrëm pra është bajtur një koncert në cilin janë ndëruar tre emra, tetëm dhe në të muzikës sonë. Indjerja Sat Rizvanolli, Alikot, Akil Koçi, i cilin kemi pasur në fakt kemi pasur të planifikuar që ta kemi në studio, por që nuk arriti të ishte, dhe profesori unë i nderuar, Bahri Beqiri, cilin po e falenderoj përzemërsisht që ka gjetur kohë të jetë sot me ne. Faleminderit shumë që jeni me ne, prof. Rënofshit, ju faleminderit për ftesën. Profesor, veprimtaria juaj muzikore, si edhe e të ndjerit zotrit e Sat, po ashtu edhe zotit Koçi, duke mos i haruar edhe të tjerët, të cilin për ta vënë lart do duhet ishte edhe Lorenz Antoni, Mark Kaçinari, Angel Berisha, besa edhe se vimje Gjilani, ishte ndër ato që kanë pasur, mos e lëm anash asnjë zhmije pa garushën janë, nëse mund të themi rënjët e muzikës sonë Kosovë. Se vimje Gjilani, Mram ishte ndërruar edhe Senia Spahiu, kolegi ime, që edhe e ka këtë moshë. Ka dhe shumë të tjerë të cilët ndoshta nuk kam arritur ti përmendja që të gjithë. Mram, ishim ne 4 figura, një indjerë, 3 që ishim prezent në salë. Pra ndaj ishte edhe Senia Spahiu. Mirë, dhe si kaluat mbrëm, si e përjetuat në atën e mbrëmjën e kaluar, ishte një vërtet një mbrëmjën madhe? Po, s'pari, kur nderohet veprimtaria një moshatari tim me këtë 80 vjetor, është një knatësi se dikush me gjithate i ka të shenuar antë pozitive të veprimtarisë tonë që 80 vjeqare. Hajde për heke të veqër, po dikun gati 60 vjeqare, veprim të ri gati 60 vjeqare, në këtë botë të muzikës. Kjo është e vërtet. Nëse do të këtheshim në 60 vite më parë, do të dojat mu jep një përshkrim të asaj kohë të muzikës që është kultivuar atëherë? Është interesant, sa është e kanëshme për me ndigju, por edhe jo e kanëshme për ta kuptu. Në kohërat, kur unë i kisha moshën e re, ku ende nuk i kisha mësu profesionin, mshefësit e profesionit të muzikës, në atë kohë e doja muzikën. E doja se rjedhë nga një familje që kanë pasë vullnet, prirje për muzikë, jo vetëm familje angusht, po dhe e gjërë. Kër të atëm këte tezet, dajt, kuptohet nana, babën, s'kombri fort me ani shijën e ti, se më ka vdekën 25, do të të kombof me një pa babë, por falë nanës që ka pas mjaft vesht të mirë, edhe vlaznive të saj, dajve të mi, aja kalon pak të unë një farë tragu që ta vazhdoj me gjitha të kërkesa që i kërkon këj profesion. Do të thotë, në këtë profesion njëherë duhet me pasë për krijusit prirje. Do të ne i themi vesh. Po me atë vesh shumë gjyra populli si kuptonë. Me vesh do të thotë me pasë pas tërtin tonale, ta shka se kuptohet në është edhe shkosh tonale. Muzika i ka do tonalitete, ka një populli C, D, E, F, Fise, Gise, Mise, gjitha këto janë lartësi të veçanta, dalojnë njëna për tjetërës, të lartë, të poshtë, edhe ma ujtë, edhe ma lartë. Mirë po për mi interpretu pasër, e nëse e interpreton pasër, në të vi, në të pe, atër e quim që ka vesh. E, kuptoj. Unë për fatë e kom pasër, edhe mesin ku kom jetu, jom shoqru me të tilët. Do të thotë, shumë pak kom njerëz të farefishtit, po qasë, që s'kan pasë vesh, dhe të të që s'kan pasë talent. E kuptaj. Që kjo kështu, e kjo ta shumë kanë dimu një jetë mjaftë.
shkova. E majë meshka, këmë thonë, të mirat edhe të këqijat e asaj periude. E keqe, jom Mitrovicas, ku s'ka pas njeri në qytet që ka ditë me ma shpjegu notën. Nota themelore, e thoi një falë notë, e plotë, a e thuja qaj acea, se duku të ati. Une nuk kom pas... Nuk e pasur dikur të s'kom pas për kujtë me mësu. Do të tërë qyteti e nuk ka pas njeri që ka pas një fashkollimi të kësaj natyre, të drejtimit muzikor. Kurse sot nuk ka klasë filore që fëmit nuk gjindët në e fëmi që këto i dinë ma mirë se une në të moshë. Arsyja se fëmit shkojnë shpesh në dy shkolla, në shkollën nëmëtare, në shkollën filore, dhe një kosisht shkojnë edhe në shkollat e muzikës. E ato shkollje dy herë, katër herë, njavë, ato i bojnë dë vetën, pas një kohë, ato sjellin rezultate. E kom një mes, si ka 12 vjetë, më lutë Gjysha, më ndësh me shkru një këngë për nënë Terezën. E Gjyshi për mesën nuk ka shansë, mësë mi aplëstu dëshirën. Ja shkruva, teksti ishte, aja madha tekstin, fitikujt, ishte teksti mirë. Edhe tash, po shkonë në shkollë, aja e mësoj për me, se po shkonë ja 5 vjetë në shkollën e ujtë, edhe e mësoj mënyrë besnike melodinë edhe interpretimin. Kështu që asaj si ka nevojit mësusi ose mësusja me mësu, sa ja ende pa e qelë gujnë, veç e ka ditë prej Gjyshit. E kjo është një karakteristikë që sot është e natë konë s'ka qenë, natë konë s'ka më pasë mundësi kërken të pysë e të më këshiloj e të dishka të mësoj. Kjo është një realitet. Thash e mirë që sot i kemi e natë kohës i kemi pasë. E shka me bo, kështu qenë ka zhvillimi i shoqërisë, për fatë, shumë gjëra nuk kemi të knaqër sa kemi arritë, ma dje dhe në muzikë. Por mi këqyrë me dërbij, me mikroskop, atër dalin se me gjithate nuk kanë shku huqë këto vite. Jam krenar që kom dhonë një kontribut të gjitha shtrejtësave, shkollës ullët, shkollave atër 7 vjeqare, ma dhe 8 vjeqare, e tash 99 vjeqare za po vohë këto shkolla, ma dhe kom dhonë kontribut në zëzve të shkollës normali në Mitrovicë, gjimnazit në Mitrovicë, shkollës ullë muzikës në Mitrovicë, ma ndë i shkollës lartë pedagogjike në Prishtinë, drejtimi muzikor dhe fakultetit të arteve, ku jam pensionu gjersa i erdhë koha, dikush të më thotë faleminderit, edhe unë kuptohet që e prita me qërate jo mënyrë dramatike, e mora si të arsyshme, ciklus që nuk ka njësë për këti. E, kuptoj. Profesor, unë për të folur për veprat e juja, dhe të më dha që keni ndirë gjatë 10 vitev, do të mund të futësha në Wikipedia, ose mi afton që të shkruj me emrin e juaj në internet, por që ne duam nga jutë në e thoni, cilat si pas jush janë veprat që ju bëjnë të ndjeni më krenar në këtë karjetë kaqë të gjatë dhe kaqë të bushme artistike? Unë pata fatin, si kur shumë kush në ato kona mos të mësoj në gjuhën amtare. Shkollën e mesme e këm kry në shkollën jo amtare. Bile pa fije turpi për e them e njof gjuhën sërbokrate pak ma mirë se gjuhën amtare. Arsia shumë e thjeshtë se gjitha landët i këm pas sërbokratisht. Pas taj shkova në Belgrade, aj fakultet, ajo degje ime, i kishte 5 vjetë shkollim. Tash 5 vjetë shkollim në Belgrade. 4 vjetë shkollin e mesme, jo në që antare. Kom jetu pjesën veriore të Mitrovicës, ku flitej sërbishtja pak, ma shumë se vendet tjera
në Kosovë, mandi ne në atë kohë dhe kemi kryu ushtri, ushtria ka qenë hiq ma pak 18 muaj. Kur këto i merë, e i numëron, pas ka shku një pjesë e madhe e jetës në gjuhën jo amtare. Pra ndi edhe e zotroj atë gjuhë, edhe kom kryu dhe kom diplomu me këtë gjuhë, gjuhën sërbe në Beograd. Dhe për vepra, do doja të më flisë që për vepra që ju keni nxjerë? Që keni krijuar me shumë dashuria, mëse sigur. Pasi është emision publik, shumë kush edhe, ndoshtë edhe ndjek, edhe mjef, mui me thonë që ku pas vënet, po thuaj se për të gjitha gjinit e muzikës. Qoftë pra ta ma dveshnit, kanë qenë do kanë që fëmiti kanë këndu me andje, violinisti i vogël, Trepqa jonë, Zilja shkollës, Vali Kauboj. Mandi shumë zërshe, 2, 3 e 4 zërshe për kor fëmishë. Atër këndoshin për herojt e kohës. Kom shkru për Meto Baratarin, për Maharem Bekteshin. Kom shkru për Silvira Tomazini një emër që ka qenë Slovene, edhe gjimnazi Mitrovicës e ka pasë emrin e saj, e kuptohet që kom shru edhe për te. Edhe shumë tjerë. Mandej, kom shru për vlaznim bashkim. Shqiptarës e Malazes, jemi vlezër, s'po di vazhdimin po... Varën nga tema që kanë qenë asaj kohë. Natë kohë, kanë qenë... S'po guzëm me tonë të detyruashme, po për atë kohë edhe kom një farë obligimi të jafë një kontribut edhe në këtë aspekt. E kuptaj. Mande i kom shkru për kor miks të rritur. Kom shkru një kangë që si kom nota, sikur që si kom nota për shumë komponime për Migjenin. Sinxans i klasave të hershme të shkollës mesme. Notat si kom. Pas taj kom shkru për një këngë për korin mikst, Erdmisiti. Erdmisiti me marë muë, mora pushkër me luftu. Mandej kom shkru, këngë tjera, këndej kaloj armiku, në tekst Muhammed Kërveshit. Mandej kom shkru, moje mira, një këngë. E kështu, kom shru për lidhja një Prizrenit, për 90 vjetorin në lidhjes Prizrenit, një komponim është interpretu në Prizren në ndretimin një kolegu tim të ndjerë, Angel Berishës. Ma ndej, edhe bova ki që përshojt në i... Ju keni qenë aktive dhe në festivalet të ndryshme që janë organizuar? Ndi që, unë mas pari, kom kry komponimin, muzikën serioze. Jam kompozitori diplomuar. Që do të thotë muzikën serioze, e kom diplomën për te. Që një është? Kom marë mjaftë mirë një ojët lojlëshme. Po në disa që janë, ndoshtë adhe herë me lindë, s'kisha mujtë e po asë atë fatë. Vepat që i kom komponu, janë ekzekutu me sukses, pëse me sukses? Pëse janë kërku edhe për ti, edhe për ati, edhe për asaj republike, edhe asaj republike. Që do të thotë, kanë pas një farvlerë, e kanë qëmu që javlin të kënë në repertoar. Kështu për shemull, në Opati ishte panajiri i muzikës vjetorë. Gjitha republikat e ishë Jugoslavis, prej Slovenis, Dernë, Macedoni, në bashin takimit, shumë mirë dhe thash, panajiri muzikës, muzikës seriose. Aty jo ekzekutu si emër i parë. Jo me ekzekutu në Sloveni, në këtë venin e ujtë, mineral, radenci, është një qytes shumë e bukur, aty një festivali muzikës kamertale, edhe aty kom pas fatin, kem emër i parë. Mande jo me ekzekutu në Beograd, në Sarajevë, në Shkupë, Tiranë,
në Ankara, edhe notat mi kanë marrë dhe në Kairo, e nuk e di shka është fati me atë interpretim, por e thashtë fillim kom shru loj zhare. Mande i kom shru dhe zhare që nuk është fort praktike. Bje fjalla komplet orkestrina e blok flautave, një donator për Amerikës, ja fali shkollës ime. Që shoqe ime ishte detorhesh, aja i murë ato një mori instrumentesh, kur ma di pisil edhe notat për mi deshifru ato. E ne në Kosovë nuk e kishim, e kishim një fyll ose blok flaut të vogël. Mi pa ti kishte blok flaut qikache, kishte ma ti edhe 1.5 metra. Në kuptove? E ato qysh me deshifru, me një vullnet të madhë, e kemi deshifru. Unë sa kam informat në ish Jugoslavi, formacion komplet, nuk ka pas pos Mitrovicës. Jam krenar që edhe atëherë kom dhonë një kontribut krejt në një zhanr tjetër, që asë kom mësu, po i kom deshifru vetë. Prej vullnetit të mirë. Kush me mësu? Mandej, ka pas Mitrovica talent shumë të mirë, kom pas orkestrën primorë, ka pas Mitrovica dhe një orkestrë qyteti që luëshin do vepra të muzikës artistike, të muzikës seriosa. Kur këto i thunë këtë ko, ku me më gjithë për mujë me arnu orkestrën profesional të filharmonisë, gjithmonë për momente kur shfaqen ato mërami, kur jipet ajo muzikë me lloj-lloj formacione, orkestrë kaq, mërami ka qenë edhe kaq. Unë e kom pas një vepër për kaq. Bili edhe aty ka mungu një instrument, një kontrafagot, që do të thotë me gjithë huazimet që bëhen, edhe sot, me qaptes për mundet mu kompletu formacioni. Profesor, nëse do të bënim një krasim të kohës, mos temi para 60 vjetë, hajtë të talën para 30 vjetë, dhe muzikës që bëhet sot? Shëshë, ajo kohë, me gjithë se s'ka pas kuadrë, ka qenë ma e kontroluar, ma e filtruar, ma e cenzuruar, jo për tekst, aja tekst e dhe një shka tjetër, se ne që kemi mosh, ne kemi pas peripetikit të lashe, të lojt lojshme. Bje fjalla, kom qenë hiq ma pak se ja 20 vjetë u thecë i festivalit Kosovare e kënda. Muj me thonë publikisht, bi 1.200-1.300 ftyra nga gjitha trevat, fshatat e Kosovës kanë defilua në i pari. E tash po vjen ajo e shkreta që kanë digju pëshefta si për Shqipëris, Kangën, Elbasan, qyteti vukë. E tash ishte problemi, nuk uzëmë përmen Elbasani, Tirana, nuk uzëmë letë më përmen. Benim do, dreshtë një lëqë të asaj kohë, që me qate me zbu tekstin e me kalu edhe ajo mënyrë. Si kalim të dhe. Do të të nuk e kemi pas letë, e cenzurimi ka qenë gjithmonë prezent, kom pas njerë që në tavolinë i kanë ra tavolinës duke mu kërcnu e desha me halakate atone me fojë dishka, po kom pas njerë junë që më ka desht edhe që ka qenë autoritet i partizë, më ka prej komën shuj se atë në veç shka e prishë. Këto ju të rritë nuk i dini, shqyqës që si dini, mirë po, kanë funksionu festivalet, Kosovare e këndonë, edhe para ja, me ishte tete, këti muji, ishte në Ferizaj, a jemi ende në Andorra, du një dhe... Kemi dalë në djetër, po që jemi afe në Andorre. E, para një afe, vjen mirë që ajo ende po vazhdojnë, po që është një farë e hudhur nga kë në këtë moshë. Mandi komponume, mas pari, ta them,
jam për muzikë serioze. Për muzikë serioze të përmenda që mu kanë egzitu veprat shumë anë, po së guxoj pa e thonë një fatë, një ndër kompozitorët më të mëdhej të kohës, Dmitrije Shostakovic, me 64-tën, vizitoj Slovenin, Kroacin, edhe Serbinë. Edhe i kanë dëgju veprat në Ljubljan, Zagreb, edhe në Beograd. Në Beograd, ai bordi organizativ kishte vendosë mu si student me malujt një sonat, raditet kohën e tretë sonatës për klarinet e piano, ku ai i madhë, emri madhë, dërë më të mëdhejt të shekullit të kaluar, me dhe në mendë, tha, qysh po tëmë qysh të ka thonë, leqë e dalova, e veqova, po bile me ndigjimin e parë, nuk i gjeta asë një gabim. Bile dhe ka pas thonë, ka shu do reshta, kisha pas dëshirë të tilin të kemë katedrë. Ajë Rusia tje, unë i varfur i Mitrovicës, ato kohëna, nuk kanë qenë kohëna të leta. Ashtë ma tje për që s'kom pas vabë, e jo më rritë veç me na. Mande i kom pas një fatë shumë të madhë, për 500 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut. Të 1968, mora Kurajo, vullnet, ta shkruj, ta japë edhe unë një kontribut me një vepër për të madhin Skënderbeut. Edhe ku? Në Beograd. Aty ku s'kom guxu me folë Shqipën, se s'kom pas me kënë. E merë një moment, smujta me 68-ën, po u lujtë mes Beogradi, hiqë ma pak se me dejtorin e filharmonisë, një fa Živojin Zdravković, aj e dirigjaj, ka pas shumë sukses. Mosi pas sukses, underova edhe me një mramje, me një emën të madhë, violinisti dërë më të mëdhejt, botëror, David Oistra, me një dirigent italiano-amerikan Gaetano De Logu, mërë një moment, këtë shqiptarët Mitrovicës të provinsës Jugoslavisë, u nderu me interpretim. Marrin në telefon, thonë se vepra juj, poema dramatike, Skënderbeu, është sa këtu të luët me këtë violinistën e madhë, me dirigentin fitus i një qmimi Bernstein të Amerikës. Kjo ka qenë për mu spodi e papritur, thash, edhe herë me lindë, në për këto dyrë, ka shtë mëdha, e fati ka deshte që të dihet për këtë emër të provinsës Mitrovicës, bile, atër më këshin rështu instrumentistët e lojlëshëm, ty më lutë, shkruj edhe për mu, shkruj edhe për mu, se aj i madhi kompozitor, më si ka thonë fjallët e mira, tash me gjatë e u buona kompozitor i kërkum. Gjithë këto, ta theme dhe këte. Hiqë më apak se mbram, është lujtër kjo poem me filharmonin e Prishtinës, të Kosovës, po me dirigentin vietnames Le Phi Phi. Kom pas fatin edhe dirigenti japones Toshio t'i lunë në disa veprat mija, po kjo vepr është lujtë në Sarajevë, është lujtë në Beograd, tregova me drejtorin e filharmonisë dhe me këtë dirigentin Amerikan, ma ndëj është lujtë në Tiranë, është lujtë në Prishtinë, është lujtë në Ankara, është lujtë edhe disa herë në Tiranë. E qartë. Profesor, neve do të keshim të flisnim për punën tuaj shumë veçare, dështë edhe orë të tëra, por që më vërtet pata një pasyrë të ati rukëtimit të gjatë që ju keni bërë në karjetë. Por që kjo nuk do të thotë që ju ende nuk jeni duke punuar, duke sjellur gjëra vërtet të bukura të cilat janë shumë të dashura për ne. Pasi matë afërmit, shokët, miqtimi, e dinë pëse më sa dinë edhe opinionit. Sigurisht. Me ju thonë drejtën, pak jom largu për muzikës mirëfik artistike, se nuk poqmohët, edhe nuk po kom nerva me u marrë me ato finesa që i kërkon muzika serioze. Këj drejtim,
Po me gjitha të fati ka dishtë kom punu me ansamblet lojlojshëm. Ti e re, kur nështë edhe s'ke lindë, ka qenë një formacion i studentëve Ramiz Sadiku. Po pyte babën tonë e nanën, ata kanë me ditë qëfar formacioni shumë kualitativ ka qenë me studentët shqiptar të gjitha trevave Jugoslave. Do të tëtë kom pas për presë për sposhtë, kom pas për Medvejës, kom pas për Ulqinit, e mos lasë me këta të Kosovës. Aja ka qenë një punë, ishë ma pak se ja 3 dekade. Nja 4 dekade Kosovë alja këndën, nja 5 dekade në ansamblin kombëtar Shota, më vjenë mirë që me 28 në ndorë e kurorëzum me një qfaqe që më duket do të matë në mendë. Sigurisht. Po, them, për shumë arsyna do të matë në mendë. Se 28 në ndorë ishte inspirim për me bo dro dreshin lëqë që i bënë edhe kënë këtë moshë. Bje fjalla, ati u vizatu Ismail Qemali, i cili i përngjanë shumë Ismail Qemali, Isa Boletini, Hasan Prishtina, gjithë dhe këtyre u ashtë këndu kënga para se me dalë në skenë. Kjo ka qenë një fatë që 28 në ndorë, po ma të shfaqë, 28 në ndorë, emra të pa kontestushëm edhe të pa kapërqyëshëm. Mande i pata fatin Nejmin e Pagarushëm, një komponim ja kom pas komponu paraja 20 vitesh, e ka këndu veç ajo në atë mënyrë për te. I kënduot gotës, sonë të ngushtim, unë kërkova këtu pranë kësaj gote, se me te do të gjejmë me ndova qëtësin e botës. Aja ka pas këndu shumë mirë, mirë po mosha, ate e fiksonte, po jo mu. Aja është fiksu, unë si më fiksu se e di mjeshtrin e interpretimit të Nejmis, edhe ashtu doli. Pjesën e partë të këngës e këndoj Violet Kukaj, pjesën e dytë ju afru Violeta Nejmin e kishim në një karik, se mosha nuk lehen me najtë fortë në kampë, ju afru, ja këndoj edhe jara mikrofonin Nejmis, Nejmija e këndoj strofën e dytë. Kuptohet, mosha nuk lehen atë ambitus shfare ka pas të interpretimit, po e tha, aja e tha strofën e dytë, mbush një gotat, qonë një këmbë, ojo mi qëtemi. E tha të dhe, edhe më ka kënaqë që edhe në këtë mosh, edhe shtymë, edhe lëvënë, aja ja doli. Ka qenë një mramje që më bëhat mend me atë spektakot të rish dhe të resh, pas ansamblit që i kam bi 20 vetë, i kina pas edhe ja 15 vetë, nanën e majtë shtesë, kështu që ka qenë një koncert që do të mbahet në mend. E kuptaj. Profesor, unë e thash që do duesh e nërë të tëra për të folur për suksesit e juaj atë mëdhaja, por që kohën e kemi të limituar, unë po të falenderoj për zemërsisht që ke gjetur kohë edhe mundësi që të vini sot me ne. Tjeni këtu në emisionin përmboj. Falenderit shumë që ishi gjithar. Në ofështë dhe ju pashëm, na keni ndëru, në keni ndëru mu, e keni ndëru kolegën Akel që s'ka mujtë me arë, edhe të ndjerin e sa t'i zvanohi. Falenderit shumë. Vepër të cilëve janë egzekutu më ramë. Po, po, po. Ju falenderit. Falenderit shumë.